600.000 shqiptar ikën nga vendi dekadën e fundit. Ndërsa përllogaritet që pas rënies së komunizmit, 1.68 milion persona lanë Shqipërinë. 3.000 mjekë dhe rreth 7.000 infermierë të larguar përgjatë viteve të fundit kanë sjellë zbrazje të sherbimit shendetesor në shumë zona të vendit. Mijëra zanatcinj, ngarkuan valixhet e shpresës dhe emigruan kryesisht drejt Evropës. Përllogaritjet tregojnë se humbjet potenciale vetëm nga studentët që diplomohen jashtë e nuk kthehen shkojnë 140 milion euro në vit, duke konsideruar një ndër proceset më varfëruese për Shqipërinë e brisht. Bizneset janë zhytur në kolaps dhe i kanë kthyer syt nga tregu i huaj i punëtorëve, kryesisht nga Bangladeshi e Nepali. Përse po ikin profesionistët? Këtë vjesht, Elda u kthye për të ndarë përfundimisht me Shqipërinë. Me dyshimin se ndoshta nuk ju ecën mbar. Ata e mbajtën shtëpi në Tiranë, ndërsa nisën një jetë re 3 vite më parë në Francë. Tashmë gjërat janë shtruar, ndaj ata po e zbrazin strezën e tyre për ta dhënë me qira. Në 2017, familja e vogël prej 4 antarësh, Elda gazetare, Igli bashkëshorti i tij dhe 2 djemë të mitur, bëri valixhet gati si shumica e shqiptarëve dhe u nis në kërkim të fatit jashtë Shqipërisë. Një ndër gazetaret më me zë të medias së shkruar për 16 vite me radhë, Elda Spao, rrëfen se arsyet e emigrimit të saj nuk janë as pak ekonomike, por lidhen me mënyrën se si trajtohen njerëzit e punës në vendin tonë. Nuk ka qenë fare arsye ekonomike dhe nuk mendoj që shqiptarët e arsimuar dhe që kanë profesione dhe punë largohen për arsye ekonomike. Keni parasysh një njeri që s'kishte ëndërruar dhe dëshiruar kur të largohej nga vendi vet. Por mendoja që do të rria dhe do të shërbeja Shqipërisë, do të isha e dobishme. Ika sepse mendoj që s'kisha më hapësirë, nuk isha më vend të bëja punën time dhe ne ja kemi këtë borxh vetes. Në përpjekje për të punuar me ndershmëri, i është dashur të përplaset her pas here me një mur të madh korrupsioni që zbet haftin. Si pasojë, ajo është thyer. Në 16 vjet punë në Shqipëri, unë nuk mund t'ju ja përshkruaj, nuk mund t'ju ja numëroj saktësisht sa herë më është dashur të jap dorëheqjen nga një pozicion pune, nuk janë paguar për punën që kanë bërë, më është mbyllur pozicioni punës. Kam punuar në media, kam punuar në organizata ndërkombëtare që luftojnë për të drejtat e njerëzit, kam punuar në biznes privat, në universitete, kam konkuruar 6 herë në administratën publike, i kam fituar të 6 herët konkurset në vend të parë, nuk më është dhënë kur vendi punës. Më janë ofruar vende pune në administratën publike që si kisha fituar me konkurs. Më është kërkuar cop të përdor njohje, influenca që kisha dhe kur nuk kam pranuar ta bëj këtë gjë, e kam refuzuar. Ajo rrëfen se do shumë të vend. Por vendimi për të ikur e ka marrë në bindje të plot, pasi siç po ajo, ky vend po e vriste. Është një sistem i tërë që vërtetet rreth teje dhe që promovon jo punën, jo ndershmërinë, por faktikisht njerëzit që të kanë dhunuar, njerëzit që kanë ardhur në atë pozicion pa konkurs, që nuk janë mbajtur me merit, që ngrihen sepse kanë njohje. Përvoja të vazhdueshme të tilla të hidhura në 16 vjet, vjen një çast që nuk i shëron dot më, sepse janë kthyer tashmë në fakte kokëforta. Ti nuk arrin dot ta bësh punën tënde. Në 2017, kur jam larguar, nuk po shërohesha dot më. Më kapi një kurreshtje e madhe për të njohur veten plotësisht. Cila do ishte Elda pa të gjithë këto pengesa? Megjithse prej pak vitesh në Francë, familja e saj së bashku me 2 djemt kanë mundur të integrohen mjaft mirë. Por ama në 4 vite në Francë, unë kam mundur të arrij të njëjtën gjë që kam arritur në 16 vjet në Shqipëri. A ishte e vështirë, si nuk ishte. Dhe aty ja filluam nga zeroja çdo gjë, sikur ishim student. Por tashmë ishe 37 vjeç dhe nuk mund të haroje këtë gjë. Ishte shumë e vështirë. Ikja e familjes së Eldës këtë herë është nga ato ikje që të dhemb. Ka ardhur për t'i lënë të gjitha në vendin që i dha sa mundi.
nuk mund të marrë asgjë me vete, madje as librat. Teksa shikon me trishtim thesaret e saj dhe i shfleton ngadalë, ajo rrëfen se në pamundësi t'i marrë me vete, një pjesë të madhe po i bën dhurat. Ato që i ka më për zemër, po ja u lë në ruajtje miqve të saj, me shpresën se një ditë do të ketë mundësi të vijë t'i marrë sërish. Nuk do t'ishte tepër po të thoja që të fillonin të ndjenin pak dëmshuri për këtë popull. Të bënin punën është minimumi, por në rastin e Shqipërisë të fillonin të ndjenin pak dëmshuri për këtë popull që ka vuajtur tmerrsisht. Të mos harrojmë që këtu nuk ekziston shteti dhe shqiptarët ne e mbajmë njëri tjetrin. Ne jemi shteti, politikanët tanë nuk reshtër, së na thënë që kemi fajin ne që vendi është në këtë pikë, nuk e kemi fajin ne. Fajin e kanë ata. Por historia e Eldës është vetëm njëra nga mira histori familje shqiptare që zgjedhin çdo vit të kërkojnë të ardhmen jashtë Shqipërisë. Rreth 600.000 shqiptar kanë zgjedhur të lënë vendin vetëm përgjatë dekadës së fundit. Shifrat janë vërtet dramatike në historinë 30 vjeçare të ikjes së shqiptarëve. Sipas Instat, 1.68 milion shqiptar aktualisht jetojnë jashtë dhe përbëjnë atë që konsiderohet diaspora e re, emigrant të pas viteve 90. Vetëm përgjatë vitit 2019, Instat raportoi se diaspora u rrit me rreth 2.6%. Ndryshe nga vitet e para, kur shqiptarët synonin Amerikën, Italinë dhe Greqinë. Pas vitit 2015, Gjermania u kthye në parajsen e emigrantëve shqiptar me një normë vjetore për rreth 35%. Kjo ka bërë që pesha që zënë emigrantët shqiptar në Gjermani në numrin gjithsej të emigrantëve të katërfishohet nga 1.3% në 4.2%. Por vala e re e emigracionit, përgjatë dekadës së fundit, ka prekur në nivele alarmante edhe të arsimuarit. Organizata për Bashkëpunim Ekonomik dhe Zhvillim, në një raport të vitit 2020, konstatoi se Shqipëria renditej e 4-ta në botë për rritje në normën e emigracionit të personave me aftësi të lartë në punë për periudhën 2000 deri në 2016. Sipas të njëjtit raport, Shqipëria renditet ndër 10 vendet e para në botë për normën e largimit të intelektualëve, duke pasur të tregues 38.1%, duke lënë pas edhe Mozambikun apo Somalinë. Po ashtu të dhënat të detajuara mbi emigracionin në vendet e Ballkanit Perëndimor, të analizuara nga Instituti për Studime Ekonomike Ndërkombëtare i Vjenës, tregojnë se 40% e shqiptarëve që emigruan përgjatë periudhës 2012-2019 ishin të arsimuar. Ky raport nxori në dritë se emigracioni në rajon ndodh kryesisht midis atyre me arsim të ulët dhe të mesëm, me përjashtim të Shqipërisë dhe Serbisë, ku emigrojnë të arsimuarit. Largimet masive kanë sjellë një zbrazje të tregut të punës. Bizneset prej kohësh po përballen me vështirësi për sigurimin e stafeve sezonale, ndërsa pasja e një stafi të përhershëm mund të konsiderohet luks. Pothuajse mungojnë të gjithë profesionet. Avni Nela ka disa furra buke në Tiranë. Ai e ka zgjeruar biznesin e tij edhe me një gamë të madhe të prodhimeve të brumit, përfshit disa lloje bukësh dhe ëmbëlsirash. Por të gjithë duan mjeshtri. Dhe mjeshtrit të ditë janë me pikatore. Zgjerimi i biznesit të tij po as në vështirësi të mëdha sa i përket gjetjes së stafit. Sot në kam edhe 20 veta të binë të 20 të punësojnë. Unë kam nevojë për fulgji, për pasqyrë, për elektricist, për mekanik, për shofer, për gjitha llojet e proceseve. Sipas tij, përgjatë viteve të fundit, një pjesë e stafit të tij, të rinjt, kanë ikur jashtë në kërkim të një jetese më të mirë. Soni, një djalë i ri, vetëm 21 vjeç, është mjeshtër i gatimit të bukës. Dita e tij e punës nis në orën 4 të mëngjesit, kur vjen në furrën e bukës, zë brumin dhe në mëngjes prodhimet janë gati në përrafte. Ai qëndron në punë deri në orën 1 të mesditës, kur bën gati brumin dhe kujdeset për pjekjen e produkteve dhe për pasditen. Ndryshe nga shumë bashkëmoshatarë të tij, Soni ende nuk mendon për emigracionin. Megjithatë, ai thotë se pagat janë të vogla, e ndoshta në një të ardhme, kur të krijojë familje, do t'i duhet ta mendojë si mundësi. Normalisht, shumica e njerëzve po hikin më shumë për punën e lekut.
Mjafton që unë pak në këtu kam i punë, kam i zanat timin, që i bëj ballë vetë, nuk është... Si përmarrës si Sonit, thotë se nuk do të zgjidhte në asnjë moment që në biznesin e tij të punësonte të huaj. I ndërgjegjshëm, ai e shikon situatën si një kamban alarmi edhe për vetë biznesin, i cili duhet të rrisë pagat dhe t'i simulojë më shumë punojësit që kanë. Për mendimin tim kjo teori bim poshtë, sepse edhe Bangladesh edhe gjithë do vi për një ekonomi tjetër më ndryshe. Ne kemi shqiptarë dhe s'merrem vesh me gjuhën, jo do merrem me një që të huaj, që të viti zërish vendin, ambienti ku do fje, të ushqimit, sigurisht për mua është me kosto shumë herë më të lartë se sa kosta e punëtorëve tanë. Po s'u rritën rrogat, po s'u rritën pensionet, po s'u rritën gjithë stresat, nga pak që të ketë mundësi edhe të konsumohet, ketë mundësi edhe të jetojnë më mirë. Duhet të jemi edhe ne, edhe biznesin vetvete duhet të lëvizin në një frym tjetër, që edhe neve duhet të bëjmë paka më të mira, duhet të bëjmë kualifikime më të mira edhe në për Europë. Turizmi është një tjetër sektor që po vuan mungesën e stafeve. Lugina e Valbonës e kthyer së fundmi në një destinacion të padiskutueshëm turistik për mijëra shqiptare të huaj, po ashtu është prekur nga braktisja totale. Bizneset e turizmit që operojnë në këtë zonë thonë se të rinjt është e pamundur t'i joshësh e t'i mbash në punë, pasi të gjithë ndërrojnë Anglinë dhe Gjermaninë. Stafi është pika kyçe me fjalë, se ka shkojnë zinxhir me fjalë me pjesën e sherbimit, edhe është pika kryesore kyçe. Është shumë e vështirë, deri më tani kemi ardhur me shumë sforcë, kohët e fundit me fjalë ka dalë kjo ideja që të shkojmë jashtë për jetë më të mirë. Kjo është problemi kryesor, kjo ka ndikuar shumë me fjalë. Çdo, sidomos të trinjt, sa ajo është, ata na duan më shumë, por ata janë kryesor që ikin më të parë. Ata shpjegojnë se të rinjt që i kanë shtëpit larg, ju sigurojnë fjetjen, ngrënien dhe një pagesë të kënaqshme, por sërish mbesin pa punëtor. Stafi kryesisht e gjejmë fshat ka shumë pak. Pjesën më të madhe kemi në qytet, këtu që qyteti më i afërt Bramcurri dhe fshatrat bashkangjitur, por edhe nga Tirana ka pas. Bramcur, kur vin nga qyteti për shembull, janë pjesa sanitareve, ndihmës në kuzhinë. Dhe kemi në dispozicion makinën që i shoqën, i merr dhe i sjell dhe ndark prapë i kthen. Tregu i punësimeve në vendin ton prej vitesh ka treguar shenja të forta anemie. Ndonse rrjetet sociale gëlojnë nga mira njoftime punësimi dhe bizneset janë vazhdimisht në kërkim të punojësve. Zyrtarisht, rezulton se në fund të vitit 2020 janë regjistruar pranë zyrave të punësimit 92.000 punë kërkues. Ndërsa 2020-a rezultoi si më i vështiri për bizneset për sigurimin e krahut të punës, që nga sanitarët, elektricistët, hidraulik, kamarier apo banakier, paradoksalisht, numri i papunëve u rrit me 35% në fund të vitit 2020, krahasuar me fillim vitin e 2020-s. Rajonet me rritjen më të madhe të papunësisë kryesohen nga Shkodra me 76%, Vlora 67% dhe Berati 53%. Rreth 38.000 individ, ose 46% e totalit, rezultojnë që t'jenë të papuna fatgjatë prej së paku 3 vitesh. Vjetre se nuk ka një përputhje mes profesioneve që kërkojnë bizneset dhe të papunëve. 32% e të papunëve kanë profesione elementare dhe 18% janë zejtar dhe zanatcinj, profesione për të cilat aktualisht ka një uri të madhe në tregun shqiptar. Pavarësisht kësaj urie të madhe për krapune, zyrtarisht për gjatë vitit 2020 u shpallën 25.141 vende të lira pune, nga të cilat 24% ishin zëvendësime. Megjithëse tregu i të papunëve në Shqipëri është gjigant krahasuar me numrin e popullsisë, sërish bizneset e kanë të vështirë të lidhen me to. Florian Zekja ka një fasoneri e cila aktualisht merret me veshjet një përdorimshme të Covid drejt Italisë. Prej thuajse 2 vitesh në kërkim të krahut të punës, ai thotë se po të gjente në këtë moment do të punsonte një duzinë njerëzish, por e ka të pamundur që t'i gjejë. Ai konfirmon se edhe bizneset të tjera që ndodhen në të njëjtën ndërtesë me të kanë të njëjtin hall dhe vuajnë prej vitesh braktisjen e vendit dhe si pasojë mungesën e fuqisë punëtore. Vetëm nga 5 ndërmarrje që ndodhen në këtë godim mund të punësoheshin deri në 300 persona. Rang kombëtar, mund të them që biznesi manufakturave mund të punësonte edhe 10.000 veta të tjera në punë. Ai bon se madje për shkak të mungesës së krahut të punës, ka humbur edhe kontrata të majme, të cilat nuk i kanë marrë dot përsipër. Kontrata e reja po vijnë, oferta është jashtëzakonisht e lartë, firmat më të mëdha
po i afrohen Europës, po i afrohen Ballkanit, po afrohen Afrikës Veriore, por problematika është që ne nuk do arrim të përthithim, siç humbëm rastin shumë të volitshëm me produktet sanitare apo me një përdorim të cilët oferta ishte e madhe, por ne nuk arritëm ta përthithim këtë ofertë. Ne aftësitë tona i kemi për t'i përballuar, por nuk kemi punëtor. Sipas tij, nevojat janë të shumta dhe punëtorët e këtij tregu në Shqipëri nuk lëvizin nga një kompani tek tjetra, por e keqja është se ikin përfundimisht nga vendi dhe si pasojë ata nuk mund të krijojnë staf të kualifikuar. Jo të gjithë duhet të shkojnë në universitet. Një pjesë e mirë e tyre duhet të preferojnë shkollat profesionale apo qendrat e formimit profesional. Nga kjo pastaj do vinë në tregun tonë dhe do jenë të gatshëm për biznesin tonë. Ai fajson për këtë situatë, e ndekun e madh që ekziston mes arsimit dhe nevojave që ka realisht tregu i punës. Sipas tij, shkollat profesionale janë lënë krejtësisht pasdore, kur në fakt duhet ishin prioritet. Kur them që kemi problematikë për gjetje sanitare, do të thotë që edhe për ekonomist të mesëm apo të lartë ne kemi problematika. 8 muajt e fundit kam pas në provë 3 studente që kishin mbaruar ekonomi dhe asnjëra prej tyre nuk ishte e aftë që të merrte një punë dhe ta çonte deri në fund. Siç kam problem për ekonomistet mesme apo të larta, kanë problem gjithë bizneset. Pavarësisht stokut të lartë të papunëve, të regjistruar pranë zyrave shtetërore, bashkëpunimi me këtë institucion nuk funksionon, edhe pse prej vitesh ata i kanë kërkuar zyrës së punës që të ndërmjetësojë për të gjetur krapune. Nuk arrim të marrim asnjëherë një produkt nga zyrat e punës, sepse në radhë parë nuk ka personel që të punojë për këtë produkt, por edhe janë të përhirur që njerëzve më mirë ti ofrojnë asistencën se sa ti drejtojnë drejt bizneseve tona. Për të zgjidhur ndekun e krijuar mes biznesit anemik për krapune dhe nga ana tjetër ushtrisë prej mijëra të papunëve, ai sugjeron ndërmarrjen e politikave që të favorizojnë biznesin, pasi kostot janë rritur shumë. Zgjidhja është që ne duhet të rritemi cilësisht nga manufakturë me përpunim aktiv, me fjalë nga në thojza fason të thjesht, ne pjesa më e madhe jone të bëhet në prodhues. Mjekët dhe infermierët janë kategoria që më së shumti kanë zgjedhur të emigrojnë jashtë vendit. 5 vitet e fundit, rreth 3.000 mjekë shqiptar dhe mbi 2.000 infermierë sipas urdhrit të infermierit kanë marrë vërtetimin për t'u larguar nga vendi. Por, të dhënat nga shoqata e infermierëve janë shumë më të larta. Ata flasin për një shifër prej 7.000 të larguarish vetëm nga radhat e infermierëve. Një pjesë e konsiderueshme me eksperiencë disa vjeçare, madje edhe në QSUT. Kjo ka sjell braktisin e vendit nga stafet mjekësore dhe rrudhjen drastike të këtij shërbimi aq të rëndësishëm. Aktualisht, numri i mjekëve, infermierëve dhe mamive për 100.000 banor në Shqipëri është më i ulët se mesatarja e vendeve të BE-s, por edhe të vendeve të Ballkanit Perëndimor. Madje ky numër ka ardhur duke u zvogluar. Në vitin 2000, Shqipëria kishte 140 mjekë për 100.000 banor. Në vitin 2016 kishte 120 dhe në vitin 2018 ky tregues ra në 110 mjekë. Si pasojë e kësaj braktisje masive në vendin ton, ka kohë që është ngritur edhe një tjetër alarm. Në Shqipëri, po mbeten pjesa më e dobët e mjekëve dhe infermierëve, që nuk do të dinë të japin një shërbim cilësor. Këtë e vërteton edhe mesatarja me të cilën këtë vit janë pranuar studentët e mjekësisë të nisin specializimet. Nëse deri para 10 vitesh, askush nuk mund të futej në specializime me një mesatare më të vogël se 8.5 të shkollës së lartë. Këtë vit, mesatarja e mjekëve specializant, pra që do të kujdesen për shëndetin ton, ul deri në 5. Madje, sërish mbetën kuota të paplotësuara. Këtu jemi në fshatin Bastari Mesëm të Tiranës. Vetëm 20 kilometra larg qendrës së kryeqytetit
ai është krejtësisht i harruar. Pa rrugë, pa ujë për vaditje, e shkollën e dëmtuar nga tërmeti, jetesa është tejet e vështirë. Mbi të gjitha, në këtë zonë mungon edhe shërbimi shëndetesor. Keni qendër shëndetësore? Po kemi zot pastor. Këtu nuk ka, këtu? Ja, këtu s'ka. Si ja boni kur keni nevojë për një? Po s'kemi nevojë farzanote, po pate mashinë tonë, shko pas pate farzanote gil. Në ka rrujt Allahu për të matë vetë, se për mjek, për shender këtu kemi vdek. S'ka, ne këtu, nuk ka, është i kohët, se pa e të gjelpona tonë, femire është e jullet, po veç ka për me remnat e rrupet e kështu. Nuk e bën dot një gjelpar, a? S'ka kush e bën. Po të bjeri shi këto ndihmën, i lutmi Zotit që më smuret njeri, se s'ka kuj që. Në i forestrat mund të kaloj, po makina tja s'bot laf. Kjo është ambulanca e fshatit. Siç edhe shihet nga pamjet, dera e saj është e mbyllur. Për mjekas që bëhet fjalë, por banorët tregojnë se her pas here vjen një mami, e cila më së shumti shkon në shtëpitë e grave shtatzën ose atyre që kanë fëmijë të vegjël që i ndjek në procesin e vaksinimit. Ajo vjen në këmbë dhe po ashtu lëviz në këmbë në çdo shtëpi që janë larg njëra tjetrës. Dhe për këtë punë, ajo nuk paguhet më shumë se 50.000 lekë të reja në muaj, duke bërë të pamundur joshjen e mjekëve të rinj drejt zonave të thella. Ndonse jemi në rrethinat e Tiranës, situata me të cilat duhet përballen banorët e këtij fshati për një shërbim mjekësor janë në kufijtë të paimagjinueshmes. Ata tregojnë se nëse dikush sëmuret, ambulancat e kanë të pamundur të futen në këtë zonë. Por as në makina personale nuk e transportojnë dot, pasi për shkak të rrugës së amortizuar pëson shumë tronditje, ndaj zbresin me barel në krah. Tashim verët ne mund të faturim në makinë, mund të shkim poshtë, po ndihmën do ta qisim me barela, si në kohët e përparshme, në fjalë dikur siç tregojnë vjetrit, se i merrshin me barela, me borra dhe i nxjerrshin, ne ashtu do i nxjerrim nga lumi edhe nga praktësia. Ku faturi 80.000 lekë makinë me urgjencë, me çuj fëmijë, me çuj gjansë, me shkum të janë. Ka ndodhur që e ke bërë? Po, më ka ndodhur një herë, po më ka ndodhur shumë herë. Këtu janë kushte tepër vështira. Këtu rrugë nuk ka. Dhe ajo rrugë si mund të hapet në kohë fushate, mund të vinë ai njëri për ndaj votë, si mund ndihmoj pak për ndaj rrugë. Dhe ajo ekziston 2-3 muaj dhe shkatërrohet. Këtu asnjëherë nuk është të punu. Qendër shëndetësore? Qendra shëndetësore nuk funksionon. Këtu është vetëm i mami, ajo do shkojnë nëpër shtëpia se ka fëmijë të vegjël. Dhe nuk rrike qendra shëndetësore, se si ka mundësit me nejtë, se ajo është mamia dhe do shkoj ke fëmijët e vegjël. Ai rrëfen më tej se ka nënën e moshuar në shtëpi dhe ka nevojë për dikë për t'i bërë një serum apo një injeksion, por është thuajse një mision i pamundur. Këtu nuk mund të marrë ndihmë të shpejt, ja, ku ta marr? Ordra, bjeri derës, ku ta marr ndihmën e shpejt? Mjekët paguhen. Aty ke qendra shko se ke 20 mjekë aty, infermierë, çka ke aty. Këtu thuhet mjek familje, unë herë këtu nuk kam parë. Sepse jam ashtu se kam nonën 85 vjeç, e kam të shtrinë aty, ka nevojë për serum. Si ja bëhet dot kush, s'ka kush me ja bën serumin. Si ja bën? Asi gjon, vetëm mund t'i marr qetësuese, mund t'i marr gjona kështu, është tepër e mërshme, s'ka absolutisht asnjë lloj. Familje të tjera që po përballen me Covid në këtë fshat, u është dashur të shpërngulen provizorisht nga fshati. Tash kemi pas rastin tonë, nuk ka drita, nuk furnizonte djalin me oksigjen, ka marrë vllai vete, ka çuar pathore, ka paguar ambulancën privat me pajisje, dhe ne ka marrë ka çuar dje. S'kemi mjek, marrim i djalë, si ka marrë shkollën, tash i vjeu shërben 20 ditë, u bën gjelpona e gjona, kur le punën atje. Ndërsa gratë shtatzana të këtij fshati, ashtu si në shumë zona të thella, kur futen në muajin e 9 udhtojnë drejt Tiranës për të bujtur tek ta afërmit e tyre. Kam lënë 2 fëmijë, i kam pas me operim, me planifikim, edhe kam shku 2 javë para, kam vret në Tiranë, gjelpar. Ato që morëm kur mjekëmi, si bën vizita në Tiranë, morëm edhe na i bën në një shëdik te i. Hajt, si kari që ke eksperiencë me atë punë, ose do shkojmë poshtë. Ku poshtë? Në Tiranë, ku do shkojmë tjetër. Po përse ikin mjekët dhe infermierët? Ndërsa një pjesë e madhe përpiqen t'i dekurajojnë t'ikin, me pretendimin se atje shqiptarët nuk punojnë në profesionin e tyre, por përfundojnë kujdestar pranë azileve të pleqjve, vetë shoqata e infermierëve të Shqipërisë tregon një realitet tjetër.
Elson Jaçej, kreu i shoqatës së infermierëve, i cili ka punuar për rreth 1 dekadë si infermier në repartin e kirurgjisë në QSOT, ndërsa aktualisht është në sistemin privat, thotë se arsyet janë thellësisht ekonomike, si dhe me pamundësinë që një infermier të bëjë karrierë në Shqipëri. Këto 2-3 vitet e fundit ka qenë më shqetësuese vlerësimi i tyre. Pra ata ndjehen të pavlerësuar në Shqipëri, kanë bërë vite shkolle, sepse çuditërisht Shqipëria kërkon edhe mastera, doktoratura që vendet e tjera nuk i kërkojnë. Ata bëjnë kaq shumë shpenzime dhe duke parë që këtu nuk ka zgjidhje, e vetja mënyrë është të largohen jashtë Shqipërisë. Sipas tij, shumë shpejt Shqipëria do të gjendet në kushtet ku nuk ka kusht të shërbej. Një e vërtet që ka pothuajse më shumë se 5-6 vite që funksionon kështu. Dikur ne kishim pasion, dëshirë që themi do filloj infermierinë sepse do shpëtoj jetë njerëzish. Dhe sot nëse pyet dikë pse zgjodhe mjekësinë apo infermierinë, të gjithë thonë sepse është një diplomë që njihet jashtë dhe na jep një mundësi të largohemi. Nëse shikojmë që kush janë ata që janë larguar, janë pikërisht profesionistët, jo ata që nuk dinë. Dhe kjo është më e dhimbshme në vendin tonë, që nëse ikin profesionistët, këtu po qëndrojnë persona që nuk janë shumë të aftë. Dhe ne shikojmë qoftë pandeminë, qoftë në bisedat e përditshme se sa ankesa ka për mënyrën e të shërbimit. Nuk din të marrë një analizë gjaku, nuk din të masë një tension e di edhe kushdo që s'ka dhe një profesion si infermier. Problemi është tek universiteti. Kanë laboratore, por nuk funksionojnë për t'i trajnuar. Ai tregon se paga një infermieri në Shqipëri së bashku me netat të roje shkon diku tek 500 euro, ndërkohë që tarifa e studimit për infermeri varion nga 1.000 deri në 2.000 euro në vit. Me 2 fëmijë të vegjël, edhe bashkëshortja e Elsonit është infermiere, por pagat e të dyve nuk mjaftojnë për të përmbushur të gjitha detyrimet, sidomos ndaj fëmijëve. Si pasojë, Elsoni bën edhe një punë tjetër të dytë gjatë pasditeve. Sot paga infermieri shkon deri në 500 ose 600.000 lekë të vjetra në bazë të profilit ku punon. Edhe pse ata mund punojnë ditë feste, në ditë fundjavë, nuk ju paguhet. Paguhet vetëm turni i natës me një shtesë 30 deri në 50% në bazë të pavioneve. Që vetëm me një punë nuk më ja del dot për të mbyllur muajin. Unë dhe bashkëshortja ime të 2 infermierë me paga shtetërore. Edhe unë që punoj në privat, po thuaj se nuk ka ndonjë diferencë, sepse duket sikur të gjithë kanë rënë në një ujdi që infermierët mos të paguhen përtej atij limiti që ka dhe shteti. Dhe nëse unë nuk punoj edhe privatisht apo të angazhohem me trajnime apo gjërat e mia personale, nuk doja dilja dot për të mbyllur muajin. Njëra pag shkon për kredi, paga tjetër dhe ajo çfarë unë punoj privatisht janë të ardhurat që ne mbulojmë shpenzimet tona. Por a janë të kënaqur kolegët e tyre që kanë ikur jashtë? Sipas tij paga varion nga 1.600 euro deri në 2.200 euro dhe më pas fillon rritja në karrierë. Por realisht andej ka 2 gjëra. E para ti paguash sa ç'duhet dhe e dyta është ti vlerësohesh për punën që bën. Edhe atje varet nga pavioni që ata punojmë, pavarësisht se shkojnë të gjithë si ndihmësa në fillim, pasi diploma jon nuk njihet e plot, ka disa orë praktike mango që duhet t'i plotësojmë atje, por besoj që atje fillojnë me një pagë rreth 1.800 euro. Dhe vlera e pagës rritet me kualifikimet që marrin dhe mund të shkojë deri në 2.500 apo edhe 3.000 në bazë të pavionit ku punojnë. Pra është shumë e papërfillshme me pagën tonë. Edhe agjencitë e punësimit konfirmojnë se stafet mjekësore shqiptare marrin paga shumë të mira jashtë dhe arrin të bëjnë karrierë. Por sipas tyre, nëse infermierët emigrojnë mirëfilli për arsye financiare, mjekët emigrojnë kryesisht për karrierë dhe CV. Humbjet e Shqipërisë nga emigrimi i stafit mjekësor janë marramendse. Në Gjermani kostoja për rritjen dhe shkollimin e një fëmije arrin maksimumin për të diplomuarit në mjekësi, rreth 390.000 euro në total. Kjo do thotë se duke punësuar një mjek të përgatitur në Shqipëri, shteti gjerman kursen 390.000 euro, ndërsa për 100 mjek kursen 39 milion euro. E thënë ndryshe 110 milion euro që BE-ja i dhuroi Shqipërisë për tërmetin, Shqipëria ja ka parapaguar vetëm me 260 mjek nga mirat të tillë që kanë emigruar kryesisht në Gjermani, por edhe në vende të tjera të BE-s. Shqipëria mban një tjetër rekord negativ, atë të ikjes të të rinjve që ka marrë për masa të frikshme në Shqipëri. Me plot 18.000 të rinj që studiojnë jashtë, nga 5.000 që ishin në vitin 2004, aktualisht Shqipëria renditet si vendi me numrin më të lartë të rinjve që zgjedhin të shkollohen jashtë. Nga pikpamja absolute, Shqipëria zë vendin e parë në Ballkanin Perëndimor. Për shembull, në rast se Serbia ka një popullsi afër 8 milion banor dhe ka të ardhurat profil më të larta se ne, megjithatë ajo ka rreth 14-15.000 student. Ndërsa në rast se e krahasoj me popullsinë,
domethënë për 100.000 banor, numrin e studentëve, sigurisht që Shqipëria mund të jetë nga vendet e para të botës, domethënë në mënyrë relative. Nga një aspekt kjo është pozitive, meqense marrin një cilësi, ka një cilësi më të lartë të arsimimit në vendet ku shkojnë, dhe kjo ka të bëjë me rritjen e kapitalit human të vendit. Por fakti që nuk dëshirojnë të kthehen, kjo ka të bëjë pasaj me një humbje të kapitalit human nga vendi dhe është shqetësuese. Më dramatike është se edhe 79% e atyre që studiojnë në Shqipëri duan të ikin jashtë. Zhgënjimi i prindërve, sidomos i atyre që kanë mundësi ekonomike, mungesa e perspektivës dhe mundësive në vend, janë arsyet kryesore që i shtyjnë të rinj të studiojnë jashtë. Në raste më përpara, në Greqi dhe Itali shkonin persona jo shumë të kualifikuar dhe me një arsim 9 vjeçar ose të mesëm, aktualisht vërej që emigrojnë më tepër personat me arsim të lartë. Për shembull, dekadën e kaluar, brain drain nga Shqipëria përfaqësonte 40% të flukseve migratore dhe 30% përbëheshin nga personat me arsim profesional. Pra nga pikpamja e cilësisë së flukseve, kjo cilësi është shumë e lartë që del nga Shqipëria dhe mund të themi që janë nga cilësia janë nga më të lartat në Ballkanin Perëndimor. E lartë është edhe shifra e studentëve shqiptar, kur 79% e tyre dëshirojnë të emigrojnë nga Shqipëria, dhe kjo përsëri është shqetësuese sepse ka të bëjë me brezineri. Në një studim të realizuar më 2018-ën, ka përllogaritur se miliona euro dalin çdo vit nga buxhetet e familjeve shqiptare për të mbajtur në universitetet jashtë Shqipërisë fëmijët e tyre. Kjo kosto është përllogaritur duke marrë në konsiderat tarifat e universitetit, tekstet universitare, qiraja e banesës ose konviktit, shpenzimet e jetës së përditshme, ushqime, transport, veshmbathje, komunikim, zbavitje, sigurim shëndetesor, dokumentet e qëndrimit dhe vizitat në vendindje. Kjo kosto ndryshon jo vetëm nga njëri vend në tjetrin, por edhe brenda vendit. Sipas intervistave me studentët shqiptar, kostoja mesatare mujore është 650 euro në Greqi, 750 euro në Itali, 850 euro në Gjermani, rreth 2000 euro në Holland dhe më shumë se 2000 euro në Britani. Duke marrë koston mesatare vjetore për të gjithë studentët me 8000 euro në vit, rezulton se në vitin 2017 dolën nga Shqipëria për financimin e studimeve të studentëve shqiptar që studiojnë jashtë vendit, rreth 140 milion euro. Kësaj kosto i shtohet edhe një tjetër faturë e rënd financiare. Një studim i financuar nga Westminster Foundation for Democracy, lidhur me koston e emigrimit të rinjve shqiptar, vlerëson se kosto e përgatitjes së një personi në Shqipëri në vitin 2018 me edukim primar ishte 6.041 euro, me edukim sekondar ishte 9.267 euro dhe me edukim terciar ishte 18.283 euro. Kostot mesatare të studimeve pas universitare të përfunduara në Shqipëri ishin rreth 32.000 euro. Rrjedhimisht, shpenzimet publike dhe familjare për përgatitjen e një studenti shqiptar jashtë vendit janë mesatarisht 37.267 euro. Duke supozuar se rreth 4.000 student përfundojnë studimet universitare në një vit dhe 97% e tyre nuk dëshirojnë të kthehen në Shqipëri, atëherë humbjet potenciale financiare të vendit janë rreth 140 milion euro në vit, duke bërë një ndër proceset më varfëruese për Shqipërinë. Vetëm kosto totale të arsimit të personave që largohen nga Shqipëria në një vit variojnë nga 330 në 504 milion euro në varësi të strukturës arsimore. Duke supozuar se të gjithë ata që u larguan u punësuan në vitin 2018, studimi nxori se kostoja oportune që humbi çdo vit buxheti i shtetit është plot 456 milion euro. Por kjo kosto rritet në 559 milion euro humbje në vit, për shkak të pamundësisë për të parandaluar emigrimin përmes punësimit. Studimi realizuar në 2019 del në përfundimin se çdo person i aftë për punë merr me vete afërsisht 14.913 euro nga PPB-ja e mundshme në të ardhmen. Rritja e dëshirës për emigrim zbulon dobësitë strukturore të ekonomisë dhe politikave që në vend që të përmirësohen, po përkeqësohen dhe nuk po gjenerojnë mundësi dhe perspektivë për popullatën. Faktori kryesor që emigrojnë shqiptarët, sipas anketimeve që janë bërë, është faktori ekonomik. Por ky faktor ekonomik është më i dobët krahasuar me vitet e mëparshme dhe si thua ka ndalur faktor 3. Domethënë është një arsye për të studiuar fëmijët dhe njerëzit emigrojnë jashtë, emigrojnë edhe për arsye të tjera, për shembull një arsye që ka dalur është mungesa e perspektivës.
Rinia nuk shikon perspektiv, atëherë shikon migrimin si zgjidhjet problemi. Dëshmi e qartë e këtij dështimi spektakular të politikave është edhe fakti se mijëra fëmijë shqiptar nisen vetëm në kërkim të azilit drejt vendeve të BE-s apo braktisen nga prindrit me qëllim për të marrë letrat. Sipas Eurostat, 60.000 të mitur nën 18 vjeç janë larguar nga Shqipëria dhe kanë aplikuar për azil për gjatë 10 viteve të fundit. Rreth 5.000 fëmijë janë larguar nga Rusia që kanë mbi 144 milion banor, rreth 4.000 fëmijë janë larguar nga Turqia që ka mbi 80 milion banor dhe 2125 nga Shqipëria me as me 3 milion banor. Pra faktikisht ne jemi në vend të parë. Mjaft prej tyre paguajnë me mijëra euro për të kaluar në mënyrë ilegale poshtë kamionit, me shpresën që jo vetëm do të kenë një të ardhme më të mirë, por do të bëhen krah edhe për familjen. Elda na rrëfen një tjetër realitet dramatik të kësaj kategorie fëmijësh të lënë për qendra rezidenciale të Francës. I thonë 7 fëmijë çdo ditë që nisen nga Shqipëria në këto kushte. Çfarë ndodh? Në këtë qendër, pavarësisht që ky fëmijë mund të ketë patur ndonjë të njohur që e ka shoqëruar deri në prefektura, tashmë fillon rrugëtimi krejtësisht vetëm. Ata janë të vetëm. Ajo që ndodh është një vetmi e madhe, një trishtim shumë i madh. Prindrit shqiptar që fëmijët po erdhën në Francë, do të shkojnë në shkollë, do të arsimohen, do të shoqërohen nga të rritur profesionistë. Nuk ndodh më kjo. Ata lihen të lirë, janë 13-14 vjeç që lihen vetëm gjithë ditën. Ata jo vetëm janë të ekspozuar ndaj çdo lloj fenomeni, nuk ndjekin as shkollë, madje një pjesë ndjen fajtor që i kanë detyruar familjet të zhyten në borxhe për ta dhe janë të gatshëm të bëjnë çdo lloj pune. Familjet kanë borxhe për të paguar udhëtimin dhe kjo është mendoj nga bisedat që kanë bërë një nga arsyet pse të miturit nuk e tregojnë çfarë përjetojnë plotësisht në Francë. Por mjafton me ca biseda të përgjithshme që o mami jam mirë, s'ka problem. E ndjejnë shumë këtë peshën e përgjegjësisë që familja ka besuar, ka pritshmëri, ka marrë borxhe. Në Francë, sipas raportit të fundit nga Asambleja Kombëtare, që u botua në mars 2021, 10% e fëmijëve që mbërrin të pashoqëruar nga prindrit, nga familjar, janë të përfshirë në botën e krimit, nuk bëjnë pjesë në këtë kategori shqetësuese, por ka filluar. Unë kam bërë vetë përkthyesem disa rasteve kur fëmijët tanë janë kapur duke vidhur një parfum, duke kryer një vepër penale. Është çast ideal që ky njeri mund të përfshihet fare le të pa kuptuar në botën e krimit. Dhe kjo është ajo që ndodh. Ekspertët megjithatë thonë se pandemia shërbeu si prit për emigrimin e shqiptarëve, fenomeni i cili në vitin 2020 kishte marrë për masa alarmante. Mësohet se vetëm në vitin 2020, ambasada gjermane ka patur në listë pritje mbi 20.000 punkërkues shqiptar që prisnin datën e terminimit për t'u pajisur me vizë. Me lehtësimin e masave ndaj Covid-19, ekspertët i friksojnë një tjetër vale të madhe emigrimi. Mund të shpjegohet fillimisht largimi i shqiptarëve mbas 30 viteve, domethënë që ishin të mbyllur, por kjo nuk mund të shpjegohet një emigrim me intensitet kaq të lartë që ka ndodhur, që të vazhdon të ndodhë. Shqipëria për shembull aktualisht është nga vendet e para të botës për sa i përket shkallës së emigrimit. Dhe kjo do të thotë që ka qenë një politikë jo e mirë e ndjekur, që nga fillimi i tranzicionit, që duhet ishte një politikë që duhet të synonte jo vetëm rritjen e prodhimit dhe rritjen e të ardhurave, por duhet synonte edhe përmirësimin e kushteve të jetesës për shendetësinë, arsimin, sigurinë fizike, mjedisin dhe kështu me radhë. Dhe mbi të gjitha t'u japi të rinjve perspektivën dhe t'u japi besim për të ardhmen. Vetëm një kompani punësimi që operon në Tiranë konfirmon se ka dërguar për punë jashtë vendit të rreth 30.000 punonjës që nga viti 2005. Sipas tyre, nëse në ato fillime kishte rreth 80-100 aplikime për punësim jashtë vendit, për vitin 2021, kjo kërkesë ka arritur në 1.800 aplikime. Nga këto, 940 kanë aplikuar për në Gjermani, të tjerët janë për Danimark, Itali, Poloni dhe Suedi, Kanada e të tjerë. Gjermania vazhdon të jetë vendi më i kërkuar, ku duan të punësohen shqiptarët. Ata që merren me tregun e punës, thonë që edhe pse për gjatë 2020-s Gjermania u mbyll për shkak të pandemisë, shqiptarët refuzuan oferta të majme me punë nga Malta, Kroacia apo Polonia, në pritje të një drite jeshile nga Gjermania. Sipas tyre, kjo preferencë lidhet më së shumti me procedurat e lehtësuara për t'u pajisur me dokumentacion që aplikojnë nga ky shtet.
Statistika tregojnë se 52% e atyre që duan të largohen janë punëtor të pakualifikuar, ndërsa 36% janë staf mjekësor, mjekë dhe infermierë. Shkon për një rrogë më të mirë edhe për të ndjerë më i vlerësuar. Ka shumë kërkesa nga shtetasit shqiptar për t'ikur jashtë, kryeson vendin shteti gjerman, duke qenë se dhe procedurat e emigracionit i ka më të thjeshta se vendet e tjera, por nuk do mbetet pas kërkesa për të shkuar në Kanada edhe për në Amerikë. Shqiptarët fatkeqësisht do të mbeten në listën e punëtorëve të pakualifikuar, duke qenë se mindseti i punëtorëve shqiptarë është që të kenë diçka sa më të shpejt për të larguar, nuk investohen shumë tek profili i tyre. Sipas atyre që merren me tregun e punësimit, pagat janë ato që i joshin shqiptarët. Madje dëshira për të ikur është aq e madhe, sa shqiptarët refuzojnë kurset e kualifikimit që do i ofronin një pagë më të lartë, por kërkojnë të punësohen dhe të largohen sa më shpejt, qoftë edhe me një pagë më të ulët. Por sa janë pagesat që ofrohen në tregun jashtë Shqipërisë? Sipas njoftimeve të publikuara nga agjencitë e punësimit, në mal zanatcinj, për shembull elektricisti, mjeshtri i ndërtimit, hidrauliku, ata që merren me instalimin e ashensorëve apo kondicionerëve të tjerë, paguhen nga 900 deri në 1200 euro në muaj. Por kompania ofron edhe akomodimin, ushqimin, transportin, madje edhe biletën e avionit. Ata që merren me punimet e gipsit, patinimet apo shtrimin e pllakave, paguhen deri në 2400 euro në muaj. Në Gjermani, për të njëjtat profesione, pagesa është më e lartë. Një bojaxhi, shofer, një punëtor ndërtimi apo një mjeshtër fasade në Gjermani paguhet nga 1500 deri në 2500 euro në muaj, me akomodim dhe ushqim të hequr nga punëdhënësi. Në vendet e lindjes, pagesat janë pak më të ulta, variojnë nga 1000 deri në 2000 dollar në muaj, por edhe kostot e jetesës nuk janë aq të larta. Një kryebaris në Dubai paguhet 1500 dollar. Në Kuvajt pagesat për kamarier shkojnë deri në 1000 dollar në muaj dhe ato për menaxher deri në 2000 dollar. Në Katar, pagat që ofrohen janë deri në 2500 dollar kryekamarieri dhe deri në 1000 dollar për shitse. Për të gjitha rastet, ofrohet akomodimi dhe fjetja. Rekordi pagesave mbahet nga Anglia, por kriteret për të shkuar në këtë vend janë më të ashpra. Një ekurlidhës, murator apo suvatues në Angli paguhet 3500 pound në muaj. Të gjitha këto zanate në vendin ton kanë pagesa minimale që variojnë 50.000 lekë të reja në muaj, ndërsa kamarierët paguhen shumë më pak, pasi pjesën tjetër e kompensojnë nëpërmjet bakshisheve. Zanatet më të kërkuara për të larguar jashtë është ndërtimi dhe hoteleria. Pagesa mujore për një punëtor ndërtimi, po marrim shembullin e Gjermanisë, është 1500 euro në muaj. Hoteleria varion. Në Gjermani po themi 1200 e sipër, pastaj kemi edhe lindjen e mesme që është numri 1 për pjesën e hotelerisë, aty sigurisht që pagat janë pak më të ulta, por që variojnë tek kjo. Por, ata ngrenë një tjetër shqetësim për trajtën që po merr emigracioni i shqiptarëve. Sipas tyre, ndryshe nga vitet e tjera, të vit po vjetre një numër i konsiderueshëm aplikantësh, të cilët janë sipërmarrës të bizneseve të vogla dhe të mesme, të cilët duan të shesin biznesin e tyre dhe të largohen. Ata konsiderojnë se këtë fenomen nuk e kishin vënë re më parë. Astriti prej dekadash ka një fabrik në Durrës, e cila merret me prodhimin e sediljeve të makinave sportive dhe gomoneve, që të gjitha të destinuara për eksport. Ai thotë se 5 vjeçarin e fundit, por sidomos përgjatë 2019-s, kriza e punëtorëve ishte aq e madhe, sa ai u detyrua të hidhte syt nga punëtorët nga Bangladeshi. Dhe kjo krizë ka paktën 4-5 vjet që ka filluar të ndihet dhe duke u agravuar çdo vit më tepër, saqë na detyroi përpara pandemisë, para 2 vjetësh, që të merrnim punëtor të huaj. Gjatë pandemisë pati një frenim të procesit, por sapo pandemia filloi të lirohej pak, atëherë njerëzit filluan të iknin dhe nuk gjesh dot punëtor. Në qoftë se ne do të kishim sasinë nevojshme të punëtorë, pak 20-30 punëtor, mund të rritnim në mënyrë eksponenciale nivelin e prodhimit. Ai thotë se për shkak të mungesës së punëtorëve, i është dashur të refuzoj edhe kontrata të rëndësishme, pasi nuk mund t'i përballonte. Aktualisht ne kemi shumë kontrata që kemi lënë në stand-by, sepse është e pamundur që të realizohen në këtë fuqi punëtorë që kemi. Kështu që në momentin që neve arrim të zgjidhim problemin e punëtorisë, neve
pa frikë që një 20-30% mund të rrisim nivelin e prodhimit në mënyrë të menjëhershme. Përgjatë vitit 2020, ai mori punëtorët e parë nga Bangladeshi, të cilëve ju mbaroi kontrata 1 vjeçare. Aktualisht, ai ka 4 punëtorë nga Bangladeshi dhe shumë shpejt prej t'i vinë edhe 5 të tjerë. Ata përgjithsisht janë të pakualifikuar, merren me punë shumë të thjeshta dhe fillimisht paguhen me një pagë prej 33.000 lekë në muaj dhe po ashtu ju sigurohet fjetja dhe ushqimi. Më pas, kjo pagë shkon deri në 45.000 lekë të reja në muaj. Paga mesatare neto në Shqipëri përllogaritet 323 euro në muaj, ndërsa Bangladeshi ka një pagë mesatare prej 301 euro në muaj. Armenia 300 euro në muaj dhe Irani me 296 euro në muaj. Grupi që kemi marrë tani janë shumë punëtorë të mirë dhe ne përpresim grupin tjetër që të vazhdojmë me punësimet për të rritur prodhimin, për të marrë kontrata të reja. Megjithatë, eksperienca 2 vjeçare me punëtorë të importuar nuk i përmbush ambicit e Astritit, pasi në këtë mënyrë mund të punësoj vetëm për ato vende pune që nuk ka nevojë për kualifikime. Sipas tij, nëse do të kishte mundësi të zgjidhte, nuk do të preferonte kurrë të huaj, ndaj thuaj se të gjitha bizneset ka nisur politikat e rritjes së pagave. Sigurisht shqiptarët, sepse me punëtorët nga Bangladeshi është gjithmonë ajo barriera gjuhësore e para punës, dhe e dyta janë punëtorë të përkohshëm. Kryesisht punojmë me kontrata 1 ose 2 vjeçare. Njëkohë që një punëtor shqiptar unë kam këtu dhe kam për gjithmonë. Mungesa e punëtorisë e çon tregun të rrisi pagat dhe neve e kemi reflektuar këtë punë duke rritur pagat për të njohur punëtorët që qëndrojnë në Shqipëri. Të huajt që vinë punojnë në Shqipëri janë tashmë një krapune në rritje. Për vitin 2020, sipas të dhënave zyrtare, 3341 shtetas të huaj u pajisën me leje pune dhe vërtetime deklarimi për punësim. Pjesa më e madhe e lejeve dhe vërtetimeve, rreth 47%, janë dhënë në rajonin e Tiranës, me shifra më të ulta renditet më pas Durrësi, Lezhë dhe Vlora. Industria e ndërtimit është ajo që ka importuar më shumë punonjës të huaj, me plot 24%. Dhe më pas, vinë ata që punojnë në bujqësi apo ata që i kërkojnë për punonjës shtëpie. Sipas statistikave zyrtare, 32% janë me kombësi turke, 5% filipinase dhe 36% me kombësi tjetër, ku futen edhe ata nga Bangladeshi. Ikjen e të rinjve shqiptar jashtë vendit, bizneset shqiptare janë përballur me mungesën e stafit. Kjo ka bërë që ata të kenë kërkesë për punëtorët e huaj. Ne kemi filluar që nga viti 2015-2016 me sjelljen e punëtorëve të huaj, specifikisht me sjelljen e stafit mjekësor në spitalet private. Duke qenë se kjo rezultoi e suksesshme, duke qenë se ata kishin një kulturë tjetër pune, ne kaluam më pas edhe në stafin e shërbimit, kryesisht nga Bangladeshi dhe India, duke qenë se janë vende me popullsi shumë të madhe dhe janë vende pa konflikte. Duke e krahasuar me vendin ku ata jetojnë, mund të themi që për ta është goxha ndime sa ardha në Shqipëri. Sigurisht që pagat janë të ulta në krahasim me sa mund të pagojë një punëtor shqiptar në atë kompani, ama puna rezulton më e mirë me punëtorët e huaj. Vendet nga të cilat rekrutohen janë kryesisht Bangladeshi, India, Filipine e të tjerë, për të cilët përputhet kërkesa dhe oferta. Por mes përpjekjeve për të gjetur punëtor nga vendet e lindjes së largët apo Azisë, shpeshherë, këta të fundit e përdorin Shqipërinë si trampolin me qëllim emigrimin drejt vendeve të Bashkimit Evropian. Fenomeni pranohet edhe nga vetë agjencitë e punësimit, të cilët shpjegojnë se shumë agjenci gënjejnë, duke ju premtuar paga shumë të larta dhe dokumentacion të Bashkimit Evropian. Kur ata vinë në Shqipëri, përballen me një tjetër realitet. Ndaj, ata gjejnë mënyrën dhe largohen ilegalisht nga Shqipëria. Patjetër që kjo ka ndodhur, mund ta ketë ndodhur edhe me raste shumë të pakta, 2-3 raste të tilla, por që në rast se kompanitë zgjidhen mirë dhe punëtorët mbeten të kënaqur, ata kursesi nuk e mendojnë si pjesë si trampolin apo për të larguar. Por edhe ky treg punësimi ka problemet e veta. Ndër më kryesorët është konkurenca e palishme, por edhe mungesa e një legjislacioni të harmonizuar. Aktualisht është në fuqi ligji për të huajt i vitit 2021, i cili merr në konsiderat një sër problematika të asura përgjatë viteve dhe eliminoi shumë burokraci.
Një prej tyre ishte edhe pajisja me e-viza, një problem shumë i madh i pajisjes së punëtorëve të huaj me viza fizike në pasaport, për shkak se ndodhte që të mos kishin përfaqësinë atë vend ku ndodhej aplikuesi. Kjo burokraci u eliminua me ligjin e ri, por aktualisht zyrat tona të punësimit vazhdojnë të punojnë me akte ligjore, të cilat nuk janë përditësuar me ligjin e ri për të huajt. Ne kemi një listë të ri për të huajt, ligji 79 i vitit 2021, por ndërkohë VKM ne kemi akoma të vitit 2014. Dhe kjo na sjell problematika, duke qenë se VKM-ja është në papërputhshmëri me ligjin për të huajt. Duke qenë se ligji për të huajt i ka thjeshtësuar disa rregulla për qoftë me futjen e vizës, që tani më punëtorët nuk kanë më nevojë të dërgojnë pasaportën dhe të presin derisa të vijë pasaporta mbrapsht, kjo sjell shumë vonesa dhe problematika për ne këtu. Tani është më thjeshtësuar. Por VKM-ja që është akoma e vitit 2014 i sjell shumë lehtësira zyrës së punës konkretisht këtu në Tiranë për të krijuar hapësira dhe për të sjellë burokracira vonesa të shumta në proces. Me anë të këtij dokumentari, Top Story u përpoqte drejt mbi për masën e vërtetë e migracionit që ka përfshirë shqiptarët. Që nga viti 90, valë të shumta emigrimi kanë bërë që aktualisht jashtë Shqipërisë të jetojnë rreth 1.7 milion shqiptar, dhe këtu nuk përfshihen ata që ikin në mënyrë klandestine apo mijëra të tjerë që në pritje të një takimi përfundimtar shkojnë me vizë 3 mujore.